ky është një kallëzim penal personal I shtetasit Donald Martini që jo rastësisht na ka sjell të gjithëve ne si Aleanc përpara derës së SPAK-ut. Ne kemi vlerësuar në referim të rrethanave dhe të fakteve të ngjarjes që kjo është një dhunë e komanduar, e urdhëruar, e mirë menduar dhe nuk ka pas në fokus vetëm aktivistin e Aleancës Donald Martinin dhe tre aktivistët e tjerë, por është një dhunë e mirë menduar ndaj Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Objekti kallëzimit sot është dhuna ushtruar brenda komisariatit numër 1, por subjektet të kallëzimit janë ministri Brendshëm Çuçi, drejtori I përgjithshëm I policisë Ardi Veliu, drejtuesi I SHÇBA-s, drejtues të tjerë, struktura drejtuese të ministrisë brendshme, drejtorisë përgjithshme të policisë, kontrollit të shërbimit të brendshëm dhe çështjeve dhe të ankesave, si dhe drejtues të komisariatit numër 1, pasi në radhë të parë nuk kanë marrë asnjë veprim konkret referuar kërkesave të bëra nga aktivistët e Aleancës,